të ishim në parajsë, po, por s'jemi në parajsë, ka disa palë. Të paktën për transparencë me qytetarët, në Kuvendin e Shqipërisë nuk ka asnjë kërkesë për heqje imuniteti, sepse as deputetët dhe as ministrat në Republikën e Shqipërisë nuk kanë imunitet. Ka një kërkesë ose dhënie autorizimi për një masë sigurie. Për të qenë të saktë, tani e bëre gafën, mbaje, por dhe sqaroni të gjithë ata me të cilët flisni. Nuk ka kërkesë për heqje imuniteti. Sa i përket një kërkese për dhënie autorizimi, zotrote, si anëtar i atij këshilli, i emëruar nga zoti Peleshi si kryetar i këshillit, jeni njoftuar, sikurse jam njoftuar edhe unë, në datën 23, ora 10:00, për të vijuar me mbledhjen. E dyta, të gënjesh është edhe profesion sot dhe ju e ushtroni këtë profesion në mënyrë shembullore. Thatë që ka një vendim të Gjykatës Kushtetuese 8-0. A mund ta kem atë vendimin tënd, se unë di dhe publiku di, ja ku i keni dhe gazetarët aty lart, që nuk ka një vendim. Dhe sa i përket 8-0, po, ka një vendim 8-0 në leximin pa jurisprudencë, sepse nuk ka prodhuar jurisprudencë ai vendim, 8-0 që thonë që GJKKO-ja ka ndërhyrë në kompetencat e Kryeministrit. Të dyja palët. Zoti Kryetar, ka një zhurmues në sallë, i cili duhet trajtuar sipas Rregullores. Ka mundësi, ju lutem, zhurmuesi të bllokohet, lëshimin e valëve të pakontrolluara? Faleminderit! Pra, ka 4 anëtarë të Gjykatës Kushtetuese që kanë thënë që ka ndërhyrje, por kjo ndërhyrje në kompetencat e Kryeministrit dhe të Parlamentit duhet të adresohet nga Gjykata Kushtetuese. Janë dhe 4 të tjerë që thotë ka ndërhyrje në kompetencat e Kryeministrit dhe të Presidentit dhe të Parlamentit, por kjo duhet adresuar nga ligjvënësi kushtetues. Pra, të dyja palët 8-0 thonë që ka ndërhyrje në kompetencat e Kryeministrit, të Parlamentit, të Presidentit, por nuk kanë rënë dakord sa i përket mënyrës se si zgjidhet. 4 thonë ta zgjidh Parlamenti dhe 4 thonë ta zgjedhë vetë gjykata. Ne presim me kërshëri dhe unë e kam bërë dhe të enjten e kaluar kur ju ishit në udhëtim, i kam bërë thirrje Gjykatës Kushtetuese që brenda afatit përcaktuar në ligjin e vet organik të na vërë në dispozicion, edhe pse nuk jemi në kushtet e një vendimi me jurisprudencë në kuptimin e mirëfilltë, pra me një vendimmarrje, jemi në një vendim pa vendim, ne do ta lexojmë me vëmendje se ç'kanë gjetur anëtarët e Gjykatës Kushtetuese. Dhe prandaj, në vijim të komunikimit për këtë çështje, dua që t'ju informoj edhe ju, edhe pse jeni informuar publikisht, se ju keni një problem shumë të madh, ju merrni kompetenca që s'i keni. Ne vijmë me një propozim, del zotrote dhe thua, keni sjell një projektligj antikushtetues. Kush je ti që e thua që ky projektligj që kemi sjellë ne është antikushtetues? Kush je ti? Ti shprehu me votë, zotëri. Ti shprehu me votë. Sa për nismat tona, as të kemi marrë ndonjëherë dorë, as nuk të marrim ndonjëherë fare në refene. Ne do ta vazhdojmë nismën tonë. Është një nismë e cila garanton parimin themelor të ndarjes së pushteteve në një republikë tejet të pastër parlamentare. Është e papranueshme përpjekja e një pushteti për të pezulluar një pushtet tjetër. Dhe ky është një prej elementëve thelbësorë në ndarjen e pushteteve. Dhe ne kemi thënë shumë qartë që qoftë Presidenti i Republikës, qoftë Avokati i Popullit, anëtarët e Këshillit të Ministrave, anëtarët e Gjykatës Kushtetuese, kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit nuk mund të pezullohen. Ndërsa këtu duhet ta themi shumë qartë. Është kjo mazhorancë, është kjo parti politike e cila ka vazhduar dhe ka të njëjtin qëndrim për çështjet që lidhen me drejtësinë. Dhe për t'ju për t'ju dhënë një shembull të diferencës shumë të madhe, shumë të madhe mes nesh edhe jush. Imagjinoni, imagjinoni sikur ngjarja e ndodhur ndaj familjarëve të një deputetje të Partisë Demokratike t'i kishte ndodhur njërit prej anëtarëve të sallë, të kësaj salle këtu. Ju, imagjinoni, ju do të kishit ardhur këtu sot, do të kishit bllokuar foltoren, do të bërtisnit në burg, arrestojeni, është grup i strukturuar kriminal, se vëllai dhe motra, ç'punë ka motra, se ç'bën vëllai në kuptimin e ligjit, dhe nuk keni për të dëgjuar as sot, asnjëherë tjetër një deklaratë nga ne këtu, se na doli narkosi i familjes tuaj, a, kështu i bie me gjuhën tuaj, me atë gjuhën e turpit, me atë gjuhën që s'ka lidhje me politikën, a i shkreti ti, shtoi edhe një në tjetër, edhe e qan atë punë, shtoi edhe një në tjetër, po unë po flas për, unë po flas për parimet dhe ti vazhdon me të njëjtën. Nuk do bëjmë në asnjë deklaratë, zoti kryetar i grupit të Partisë Demokratike, as për rastin në fjalë, meqë narkosin e paskeni brenda shtëpisë tuaj, por për t'u rikthyer tek tema. Tema është e qartë. Në Republikën e Shqipërisë nuk mund, sipas frymës së kësaj kushtetute, të pezullohen autoritetet kushtetuese. Kurrsesi. Ndërsa e drejta për hetim penal, për masë sigurie se na e bëre imunitet zotrote, është një e drejtë e pakufizuar e pushtetit gjyqësor. E meqë ma përmende një mik shumë të vyer të Shqipërisë, si David McAllister, unë mendoj që ndër gjërat kryesore të atyre që tha David McAllister, kryetar ndër shumë vite i Komisionit të Politikës së Jashtme të Parlamentit Evropian, është ajo që ju kërkoi ju, e ua tha ju. Protestat e dhunshme janë të papranueshme në një demokraci funksionale. Thirrja ime përsëri sot është ndaj jush dhe ndaj atij që urdhëron dhe stërvit dhunën, përdorimi i fëmijëve nën 18 vjeç për të goditur me molotov punonjësit e policisë së shtetit, institucionet e Republikës së Shqipërisë, është e papranueshme për një parti e cila është anëtare e Partive Popullore Europiane. Dhe besoj që David McAllister tha dhe diçka tjetër që ju që jeni këtu duhet ta kuptoni, nuk e takoj Sali Berishën. Imagjinoni, këta nuk i takojnë as vetë aleatët e vet. Këta. Dhe sa për akuza korrupsioni duhet të jemi të qartë. Akuzë për korrupsion sot e keni aty në mes të jush, kryetarin e partisë tuaj. Dhe e fundit se meqë sapo je kthyer dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e mban mend ç'bërtisje këtu me 23 janar? Bordi i paqes, ta harrosh! Edi Rama nuk do të shkojë dot kurrë. Ti e ke thënë aty. Merre procesverbalin. Merre procesverbalin. Merre procesverbalin. Edhe dhe mbani mbani telefonat ndezur, mbani televizorët ndezur në orën 16:00 kryeministri Rama dhe presidenti Trump së bashku në mbledhjen e parë të Bordit të Paqes. Aty ku i takon Shqipërisë të jetë, o Gaz. Atje. Atje. E ju s'ju erdhi as McAllisteri deri ke partia. Mirë që mori Jorida Gahlerin e solli aty se do kishin ngel bosh. Të përfundojmë se të përfundojmë, nuk ka replikë këtu. Nuk ka replikë, procedura për kalendarin ka vetëm një fjalë pro dhe një fjalë kundër. Të përfundojmë me votimin, pastaj merreni fjalën. Kalojmë në procesin e votimit. Hedhim në votim.